Në tregun e frutave dhe perimeve në Durrës ka rënë ndjeshëm numri I konsumatorëve. Shkak është bërritja e çmimeve të frutave dhe perimeve, të cilat janë jashtë kontrollit duke penalizuar blerësit. Vetë konsumatorët thonë se çmimet nuk kanë të ndalur. Sipas tyre, çmimet e këtyre produkteve janë dyfishuar, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Megjithëse janë prodhime të vendit dhe të stinës, për shumicën e konsumatorëve nuk janë të përballueshme për shkak të çmimeve, në mënyrë të veçantë për pensionistët. Për një pjesë, po, për një pjesë tjetër, si të mos pensionistës, shumë e vështirë, po së ndimë në pjesë, që të mund të jetë. Po të shti, si të themu, në dhe t'larta janë, se që janë rogët e ufta, edhe nuk përbalohen. Po, që do thot I blindë të gjitha, apo blindë të gjëra pa tjetër? Jo, duen lëmë pa tjetër të gjëra, shumë, me të kursime, si të thuash. Le një gjë sot e mere nesër, një gjë që e le nesër e mere pas nesër, duke shti ditë. Rënja e fuqisë blerës është e dukshme në çdo sektor, ndërkohë që ditët e festave zyrtare pritet të shoqërohen me shtrëngtim të çmimeve për këto produkte dhe jo vetëm.